Rikthehemi live në intervistë me kryen negociatorin e Shqipërisë në negociatat pra për integrimin evropian. Zoti Mazi, gjatë publicitetit përmendët në situatë në bisedë clear faktin që zoti Borrell, pra komisioneri i jashtëm e vlersoi Shqipërinë si një partner të Bashkimit Evropian. Nuk kam e sigurt ama që të gjithë vendet na shohin kështu. Për shembull, gjatë kohës që ishit në Bruxelles, pati një reagim holandez, i cili kërkoi një raport shtesë vlerësimi nga Komisioni Evropian. Pse? Borrell është përfaqësuesi i lartë i Këshillit dhe nën president i Këshillit. Në konferencën për shtyp, shprehemi shta. Shqipëria është partner kyç, solid, për Unionin Evropian dhe prioritet top, prioritet për Unionin dhe për Shqipërinë është integrimi në Unionin Evropian. Shtoj në konferencë shtypi publikisht që i ka plotësuar të tëra kërkesat dhe është shembull në shumë drejtime në Ballkan. Ajo që ju përmendët për Hollandën është e vërtet, ato kanë kërkuar një raport nga komisioni. Por nuk e kanë kërkuar tani që ishte këtu mbledhje Këshillit, e kanë kërkuar përpara, kanë kërkuar që vjet, që komisioni të bëjë një raport tjetër dikur nga fillimi i pranverës. Unë shpresoj që ky raport do të bëhet ndoshta nga fundi i këtij muaji, nga fillimi i muajit tjetër. E di komisioni sigurt do të bëjë këtë raport, por tani u paraqit pozicioni i Unionit Evropian në këtë mbledhje Këshilli me miratimin e tërë shteteve përfshirë edhe të shtetit që përmendët juve. Kështu që ndoshta ky raport që u paraqit tani zyrtarisht mund të përdoret ose do bëhet një raport mbi këtë bazë duke shtuar diçka tjetër që presin shtetet anëtare. Unë shpresoj që do të jetë përsëri një raport në linjë pozitive vlerësimi për vendin tonë. Zotë ambasador, në qershor vitit 2006 un kam qenë në Luksemburg kur Shqipëria atëre buri firmën në marrëveshjen e stabilizimit të asociimit që ishte hapi parë i rëndësishëm në procesin e integrimit. Hapi tjetër ishte sigurisht paraqitja e kandidaturës që bëri Shqipëria në prill vitit 2009 për qenë vend kandidat. Dhe mbaj mend që megjithëse ishte rënë dakord, pra ishte thjesht ceremoniale, pra ishte protokollare, thjesht ishte ministri atëherëshëm i integrimit, zonja Trashani, kryeministri Berisha, që vendosi firmën dhe gjithë ministrat e jashtëm të, nuk e di sa kanë qenë atëherë, 25 apo 26 vende anëtare, nuk di nëse Kroacia ishte apo jo akoma, nuk ka qenë atëherë. Por ajo që mbaj mend, me siguri ata që kanë qenë në atë delegacion gjithë e kujtojnë, ne kaluam rreth 40 minuta ankthi. Pasi ndërkohë që të gjithë ministrat e jashtëm erdhën në sallë në pallatin presidencial të Luksemburgut, një ministër i jashtëm nuk erdhi. Ai erdhi pas 40 minutash me shumë përtesë, unë do thoja deri diku dhe me pak arrogancë. Bëj fjalë për ministrin e jashtëm të Kipros. Ju sjell këtë shembull konkret që unë kam parë dhe kam përjetuar vetë me sytë e mi për të ilustruar problemin e madh që ka Shqipëria sot, e cila nuk është e negocion me Komisionin Evropian. Pasi këtë negociat, siç ju e thatë, këtë provë ka kaluar me Komisionin. Nuk ka probleme me Parlamentin Evropian, i cili në përgjithësi me gjithë debatet e forta dhe me ka mbështetur përfshirë dhe rezolutën e sotme të Komisionit jashtëm. Ka probleme me vendet anëtare, me disa prej vendeve anëtare. Tash, ajo e Shqipërisë mund të ishte thjesht një shenjë jo rëndësishme në 2006. Por vendet tilla si Holanda dhe si Franca, deri dje dhe Gjermania. Gjermania, me Gjermanin duket sikur procesi temi, sidomos pas paqes politike të vitit 2000, fund vitit 2019 dhe mesit vitit 2020, Shqipëri, Gjermania megjithëse me skeptike, po gjithsesi e ka dhënë okejin e saj. Kurse këto vende si Franca, si Holanda, duke që pavarësisht gjithë shkaje, kanë kryuar përshtypjen që në moment fundit të thonë gjithmonë jo. Dhe nuk e di, e thonë për arsyet e veta, apo e thonë për shkak problemeve tona. Sigurisht ne kemi probleme, për te ati raport progresi që është shumë pozitiv për Shqipërinë, unë jam pak më kritik në taj situatës në vënd, dhe ka dhe shumë shqiptarë që janë shumë kritik. Por kam një përshtypje që, ose këto vënde po kryojnë një përshtypje që nuk e duan Shqipërinë.
apo e fusin atë apo e përdorin atë për shkak të agjendave të tyre politike dhe elektorale. Më e mend deklaratën e zotit Macron 2019-ën, në fund dhjetor 2019-s, i cili më shumë sa krizës shqiptare referua halleve të veta politike të brendshme. Pra në farë mënyrë doli pasi tha jo, doli konferencë për shtypë dhe tha, kjo jo e vjen për shkakun tim, më shumë sa për shkakun e Shqipërisë. Situata e Holandës dihet, balancat politike janë delikate, një qeveri që mbahet me një apo dy vota. Dhe fakt është ama që ata kanë qenë tepër kritik ndaj nesh dhe vazhdojnë të jenë tepër kritik dhe tepër skeptik. Ata kanë zgjedhjet e tyre, me gjatë situata nuk pritet të ndryshoj shumë, aty balancat janë delikate. Sa mendoni do ndikojnë këto lloj problemesh që kanë vendet anëtare, pasi ju e thatë me drejtë, e thashtë në fillim programit, çdo hap është me konsensus, edhe kapitujt, hape me konsensus, mbyllë me konsensus. Dhe kësa e rade, sa mund ndikojnë situata tila politike si në Holandë apo si në Francë në shtyrjen dhe në kalendat greke të çështjes hapjes negociatave konkrete për të mbledhjes parë. Zoti Palla, ju e keni më të lehtë të përmendni emra shtetesh, sepse si gazetar i vjetër dhe kryesisht i lirë, e keni këtë komoditet. Për mua, në këtë pozicion, të gjitha vendet e Unionit Evropian janë të barabarta. Dhe unë i shikoj, si që mendoj, duhet i shikoj i gjithë vendi jonë, të gjitha këto vende do të gjenë gjuhën e përbashkët që në lidhje me ne të bihet dakord, të bëhet, të miratohet kuadri negociues që sot praktikisht vetëm është problem procedural, sa dhe janë kanë radhë dakord për të, dhe të bëhet konferenca e parë që të ulemi teknikisht në tavolinë. Është vështirë ta shkëputësh qëndrimin ndaj zgjerimit me qëndrimet politike që ato kanë ndaj njëri tjetrit dhe me elektoratet e veta. E rëndësishme për mua është që ka një orientim strategjik, vendim strategjik të gjithë Unionit për zgjerimin. Dhe nuk ka asnjë nga këto shtete që është kundër ose ka përmendur që nuk janë pro. Asnjë. E mira është që ne t'i plotësojmë sa më mirë detyrat tona që zërit e një skeptiku ose një tjetri të vinë gjithnjë duke ulur. Kjo është detyra jonë. Na takon ne ta bëjmë sa më mirë këtë gjë që të binden edhe në një skeptik, edhe dy skeptik, të binden gjithnjë më mirë si ky vend po ecën, siç ka premtuar, siç ka thënë me vendosmëri në rrugën e reformës drejt integrimit evropian. Tani një presidencë e Unionit, cila do qoftë ajo, ndërkohë që kërkon të shtyjë ecin përpara të kandidatëve me konferencën konkretisht, po themi rastin ton, duhet të marrë njëkohësisht parasysh ekuilibrat midis 27-ve. Dhe konsensusi për të ndërtuar është i vështirë ku janë shumë veta. Më sa më të jetë konsiliumi, aq më vështirë është merret konsensusi. Sepse ju me cilën e keni patur më vështirë gjatë këtyre gati 10 muajve në detyrë? Deri tani në të tëra vendet që un kam qenë, edhe në ato që ndonjë nga ato që ju përmendët, nuk ka qenë vështirësi e pakapërcyeshme, ka qenë një bisedë e hapur midis profesionistëve që i thojnë gjërat siç janë. Ajo që unë kam vënë re është që përsëri predominojnë preferenca, ndoshta që lidhen me paragjykime, me gjysmë fakte, me gjysmë të vërteta, ose ndonjëherë edhe me ndonjë të pavërtetë. Për shembull, nga mosnjohja e situatave. Për shembull, po të ndigjosh një shifër ose ecuria e luftës kundër krimit të organizuar, që mund të përmendet nga një gazetë X në një vend të caktuar. Po e them unë, Holand. Dhe të shofësh shifrat konkrete, del që kjo gazetë nështë nuk është sakt. Unionit Evropian, unë i kam paracitur... Si mundet që një vënd, po e marë për si Holanda, ti besoj më shumë një gazete, se sa delegacionit këtu, se sa Komisionit Evropian? Pa nuk mendoni që kjo është shkon për tek sajt? Unë nuk mund përmend emra pse bën një shtet diçka ose një tjetër, është e vështirë. Nuk duhet ta themi këtë gjë. Unë mendoj që shtetet e Unionit Evropian do t'i zgjidhin problemet që ato kanë dhe do t'i zgjidhin gradualisht midis tyre, duke na hapur rrugën, duke na shtyrë përpara për këtë proces integrues. Është shumë vështirë të thuash që me ne nuk na kanë më sy të mirë, na kanë më sy të mirë, këto duan, këto s'duan. Jo, nuk e kam vetëm për këtë. Unë për shembull i referohem te rastit
të Maqedonisë. Pasi ju e dini shumë mirë, të paktën ne kemi këtë perceptim, është thënë edhe publikisht nga përfaqësues edhe të vendeve të rëndësishme anëtare si Gjermania, që fati i Tiranës dhe i Shkupit në rrugën e integrimit është lidhur së bashku, së paku në këtë pikë ku jemi. Pra, që nuk do ketë një hapje negociatash apo një fillim negociatash konkrete me Maqedoninë, por do i ken edhe me Maqedoninë e Veriut, por edhe me Shqipërinë. Dhe duket sikur situata u përmbys. Pra nëse deri dje ishte Maqedonia më mirë se sa ne, paradoksalisht sot duket që Maqedonisë i lini një problem së Veriut, i lini një problem tjetër. Pra nëse deri dje Shkupi kishte probleme me Athinën, si në zgjidhje mbas marrëveshjes historike të Prespës, Befas del një problem tjetër me Bullgarinë. Unë e di është një problem vjetër që nga viti 1994 etj. Për çështën e gjuhës. Por sot Bullgaria është në zgjedhje dhe çfarë lloj mazhurate që dalin nga i parlament, duhet respektojë një rezolut që ka një kusht caktuar për Maqedoninë e Veriut. Pra duket sikur këto të vendet bashkimit evropian, edhe kur bien dakord, Befas del diçka tjetër. Tani del Bullgaria. Tani dalin zgjedhjet bullgare. Dhe ne, pra Shqipëria, shqiptarët e kanë fatin e tyre të varur nga rezultati i zgjedhjeve bullgare. Duket shumë europianiste, duket shumë e bukur që nëse ne do ishim vendi anëtar i Bashkimit Evropian. Por duket sikur Bashkimi Evropian i vendos pengesa vetes drejt një miratimi, drejt një hapi drejt jeshile për Shqipërinë. Me se bebe të caktuara. Konstatimi që sa po thatë është i saktë. Vjet kur u miratua nga Unioni politikisht që të hapë negociatat me dy vendet, ka pasur dy qëndrime në Union. Njëri qëndrim ka qënë që të procedohet paralel me të dyja shtetet, dhe një qëndrim tjetër ka qënë në bazë meritës, Shqipëria ka këto kërkesa do t'i plëcoj, dhe në bazë meritës i bie që Maqedonia e Veriut të ecet më shpejt me të. Sot jemi një situatë pak ndryshe. Ne kemi shkuar në të njëjtat shina paralel me Maqedoninë e Veriut që nga viti 2018. Sot është një fakt që një shtet anëtar me një shtet kandidat kanë një mosmarrveshje. Unë shpresoj shumë që do të gjendet gjuha për bashkët. Ju thatë me drejt, ka një rezolutë parlamentit, është e vërtet, ka një rezolutë parlamentit. Bullgar. Po, është e vërtet. Janë katër çështje që janë ngritur në këtë mosmarrveshje. Unë shpresoj që do të luhet roli i duhur i shteteve të Unionit Evropian, i presidencës së Unionit Evropian, dhe të dy shtetet do ta gjejnë gjuhën e përbashkët dhe të zgjidhin këto mosmarrveshje sa më parë. Po është fakt që mbi bazën e meritës, sot Shqipëria u deklarua nga titullarët e institucioneve ndërkombëtare, Këshilli, Komisioni dhe kryetari i Parlamentit Evropian i ka plotësuar kërkesat. A është momenti ta bëjmë sot atë mos a bëjmë? Është pak e vështirë ta them, por ne kemi qenë bashkë dhe shpresojmë që përsëri do të vazhdojmë bashkë në një të ardhme mirë brenda këtij gjashtëmujori. Pra, nëse nuk do të zgjidhet një fati dy vendeve është prapë lidhur së bashku. Është i lidhur deri diku, sepse do të ishte vështirë të thuhet që në qoftë se ne kemi një precedent për një diçka që bllokohet edhe zgjat për vite, a do ishte e drejtë që Tirana të marrë për vite e bllokuar nga kjo gjë? Prandaj unë them që ne kemi qenë bashkë, të jemi bashkë dhe të zgjidhet sa më parë kjo mosmarrveshje. Zoti Mazi, kujtoj kur në fund vitit 2019, kur Këshilli i Ministrave diskutonte hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut, Maqedonia kishte nënshkruar marrëveshjen e Prespës, ndryshoi emrin, hoqi emra autostradash, aeroportesh, hoqi simbolika caktuar të krijuara prej më shumë se një dekade nga vetë qeveritë më parshme të Shkupit. Kryeministri Zaev atëherë foli dhe tha, ok, tha, fati ynë nuk ka pse lidhet me fatin e Shqipërisë. Ne ta kemi realizuar detyrat tona, detyrimet tona, atëherë pse na gjykoni për fajet që ka Shqipëria, apo